E këtu duhet futem pak tek SPAK-u, sepse doja të bëja një koment tek zoti Blykbashi atko, por doja që Italia të mbaronte dhe të ashtu. Anatemimi që i bëhet SPAK-ut si një kah politik, e para nuk është i drejtë njërë. Do me thënë, edhe çështja e Partisë Demokratike, e Sali Berishës, duke tentuar që ta projektoj si një ngjarje që ndodhë për shkak se SPAK-un e ka kapur e Tiranë, jo nuk e ka kapur e Tiranë. Pra sot me bindje plot them që nuk e ka kapë Dirama SPAK. Sot e Dirama është një lloj në hall. Pse nuk e ka kapë Dirama? E para. Nëse e Dirama do ta kishte kapur SPAK-un, nuk kishte pse numri 2 de facto i Partisë Socialiste të ishte në burg. Dhe ka ekur për një çështje shumë banale se sa kjo zot Berisha. Numri 2 de facto i Partisë Socialiste ka qenë Vanja Uzhdaku. Them sigurt. Pra ai është numri 2 de facto. Pa. I cili siguron të fitore në një nga qarqet më të rëndësishme. Dhe siguron të fitore me të tëra mjetet. Ato legale, ato jo legale. Pra ishte dhe temi krahu i armatosur i Edi Ramës. Në ato qarqet ku ai merrte përsi. Ai sot është në burg. Nëse do ta kishte Edi Rama, ai do ishte i parë që nuk do të ishte në burg. Sepse tradita e do që kur Berisha e kishte drejtësin, kur e kontrollon dhe Berisha drejtësin, asnjë nuk shkojnë. Po pse do shkojnë këta kur e kontrollon? Spiro Ksera ka qenë vetëm në Mosgaboj. Ka shkuar më vonë. Pasi kishte ndryshuar, kishte ndryshuar periferik, pasi më kishin mbaruar zgjedhjet. Jo në kohën kur ka qenë sot i Berisha. Po, në zëvendës ministër ka qenë. Pra, nëse do ta kishte Edi Rama, nuk kishte pse shkonte. Nuk kishte pse shkonte Safet Gjici. Por një ngjarje e cila ndoshta kishte kështu një kishte pati një shok të madh, le të themi shoqëror, ne pati një shok të madh kur pam ngjarjen, por që mund ta kishte mbyllur me shkarkim, po ta kishte në dorë. E para, e dyta, kjo çështje që është hap nga SPAK-u, pra çështja e klubit Partizani, të gjitha këto që akuzoi Sali Berisha se ka bërë, të pak të nuk të kuptoj nga pikpamja administrative, unë nuk jam jurist, e nuk do flasë jurist, për të flasë nga pikpamja administrative. Të gjitha këto që akuzohet për Sali Berisha që ka bërë, pra favorizimin, ligje, do me thënë, letem miratimi, ligje, vendimeve të cilë kam favorizuar kunatin e vetë, të afërmin të familjarë të vetë, nuk do të kishin asnjë vlerë. Nëse Edi Rama nuk do të kishte bërë si kryetar bashkie kërkesën për tjetërsimin e destinacionit të Trullit. Nuk do të kishin asnjë vlerë nëse Edi Rama nuk do të kishte miratuar lejen e ndërtimit. Gjatë gjyqit, unë jam shumë i sigur që edhe kryeministri aktual, gjatë zhvillimit të gjyqit të faktit, edhe kryeministri aktual, minimalisht do të thiret si dëshmitar. Pra nuk është një gjë që ai është komod me këtë. Pra Rama nuk është komod fare me këtë gjyq. Po, nëse do ta kishte Rama SPAK-un, Sali Berisha mund të ishte futur, mund të ishte akuzuar për 150.000 gjërat e tjera që akuzohet. Pra, ku diun, për atë 21, po jo, ka 21 anar, ka vërtetën që janë ngjarje që kanë impakt shumë të fortë publik. Po temi ekonomike, pra korrupsion. Por korrupsion, privatizimi i armës, privatizimi i çezit, skanimi, pulla postare, pulla fiskale më fal, etj. Pra kishte 1 milion gjëra ku mund ta akuzojë Sali Berishën pa përmendur Tiranën. Fakti që është në një çështje ku është Edi Rama aty, është brenda aty Edi Rama, tek ato firma, sepse Sali Berisha na thoshte atëherë që merr 20% Edi Rama. Tani do i pyetja unë, e ka paguar Sali Berisha atë 20% që? Për lejen e ndërtimit? Pra, të gjitha këto të bëjë të ajo çështje ka shumë fakte dhe po filluam krijojmë statistikë. Mos ta thjesht e marrim si një lloj precedenti, por mos të hyrë në detaje. Pse nuk mund të jetë komod Rama në këtë? Nuk është fare komod. E treta, Rama e kishte situatën siç e donte vetë. Ishte fituar, ishte kaluar, e kishte mandatin e tretë me një opozit përçar. Po vinte nga një fitore plebishitare, sapo e dërmoi opozitën në zgjedhjet lokale, s'kishte pse ngacmonte ujrat fare.